Emigrimi nuk ka prekur vetëm fshatrat malor ku mungon infrastruktura, por edhe ata fushor. I tillë është Poja, në një fshat piktoresk, 7 kilometra nga fieri dhe fare pran parkut arkeologjik të Apollonis. Sa po lem autostradën Fier Vlor, tabela të tregon kahun për në Pojan dhe Apolloni. Me qindra makina dhe autobuz me turistu huaj, shkojnë çdo ditë në parkun arkeologjik, por askush nuk ndalon në Pojan. Rrugët janë të boshatisura. Në fshat kanë mbetur kryesisht mosha e tretë dhe ata pak fermerë që mezi mbietojnë me shitjen e produkteve bujqësore. Punë s'ka, baktit si man me, gje si man, tuti tu, që të bësh? Ate që punojnë djerësën si punojnë unë përshemë bure gruat e toga, nuk e marrë do t'ju të shjej kalamajt. Të rinjë këtu, kanikur e kam bërë mirë shumë, dhe janë duke ikur dhe që është fryma e ime, unë jam 52 vjeç, dhe po them të largojmë se s'po imbaj do kalamajt me prodhimet. Dy gratë moshuara që i kanë kaluar të 80-at janë të përmaluara për fëmijët dhe niprit që po rriten në emigrim. Ato shprehen se pleqëria në vetmi është e vështirë, ndërsa i bëjnë thirrje shtetit të ndihmojë në zhvillimin e ekonomisë lokale. Fshatarët tan kanë ikur, ndiem tër, kemi ngelur ne ja. Jemi në dy plaka, janë dhe një dy plaka më tej, shkretir. Çfarë do bëjnë? Rrohet, pangren? Kur betë, ikim. Spjeshi me asë për baba, asë për nënë, vetëm ikim, qikojnë, qikojnë jetën e tyre. Po ne si majmë do t'i lachet, unë majmë 100.000 lek pension, mua i lachet më bëjnë 80.000 lek. Që do bëjmë? More s'ka për plaka, po dhe unë do ikim. Po janë i ka qenë shumë ingritë, shumë i përparuar për para. Ta shti ka ngellë pleqë. Tukarenjë. Tokat, tokat. Po s'ka, ati nuk e i feston shtete i ta përpagoj. Ka hapu qënë im, ashu, serë. Po se i festoj fare atare, beri domate, bam, pe bam, u kalbën të tëra par vjetë. Shpopullimi nuk e tregojnë vetëm pamjet, por edhe shifrat zyrtare që Report Televizion ka siguruar nga gjendja civile e Fierit. Në 2008-ën, popullësia e fshatit Pojan ishte 1500 banor, ndërsa sot kanë mbetur 700 vetë. Shkolla, 15 vite më parë, numëronte 179 nxënës, sot janë vetëm 75 nxënës.